Radio Kosova. Për një botë më të mirë. Përshëndetje dëgjues të nderuar, mirë se po takohemi edhe këtë javë bashkë në edicionin më të ri të emisionit për një botë më të mirë, ku vazhdimisht trajtojmë tema që janë në interes për publikun. Është kjo Radio Kosova dhe gjatë minutave në vazhdim e ju e do t'jem unë Lume Berisha. Përse nuk ka barazi për të gjithë në arsimin e lartë, është tema që do të trajtojmë këtë javë në studio me tëftuarat e mia, aktoren Anisa Ismaili dhe drejtoren e Komitetit të Grave të Verbra të Kosovës, zonjën Beremshaje Jetullahu. Organizata jo qeveritare, Komiteti i Grave të Verbra të Kosovës, ka filluar nismën vullnetare për pajisjen e studentëve të verbër me literaturë për studime të larta. Gjatë kësaj nisme, është para partë lexohen gjithsej 40 libra, ku është një grup vullnetarësh që tani më kanë filluar leximin e librave me z për studentët e verbër të cilët studiojnë në fakultetin juridik. E nga këta vullnetarë, njëra ndërto është edhe aktorja Anisa Ismaili, e cila kudo që kërkohet puna vullnetare e gjen aty. E tëftuarave të mija, tani me knatësi do t'ju uroj mirë së ardhje në studio. Anisa, mirë së erdhe. Faleminderit, mirë së gjeta Lume. Beremshaje, mirë së erdhe edhe ti në studio. Mirë së ju gjeta, faleminderit për ftesën. Po filloj me juve, Beremshaje, si ju erdhe në mendje ta filloni këtë nismë vullnetare dhe përse nuk ka libra në alfabetin brejl për studentët e verbër? Po, përshëndetje Lume edhe njëherë, faleminderit për interesimin. Siç dihet, student kemi mjaft të cilët janë të interesuar të vijojnë shkollimin e lartë. Mirë po në pa interesim të thjesht organeve relevante që të krijojnë kushte për një shkollim sa më të mirë për studentat e verbër, nuk hasëm mirë kuptim me ta edhe na u duhet që t'i qasim i kësaj punë vetë gjithnjë me ndimin e vullnetarve siç e përmendet edhe ju, me këtë zemrën që kudo qoftë që kërkohet nevoja, është e gatshme. Unë si e verbër, pasi që kam pas dëshirë edhe vetë të studioj në atë kohën timer kur kam mujtë me studiu, nuk kam pas kushte. Edhe këto në lindi ideja se çfarë të bëjmë të marrim një hapë për para të ndihmojmë studentet tonë, të cilet jo të pakt jenë të intereson për vijimin e shkollimit lartë. Mirë po, nuk ka kushte, nuk ka literatur në alfabetin e brajlit, edhe nuk ka literatur të incizuar apo audio incizime. Vitin e kalum kemi arrit të bëjmë radio incizimin e kasetave për psikologjikun, kurse këtë vit kemi fillu me fakultetin juridik, ku veç 5 libra janë të lexu, edhe të shohim se sa do të kemi mundësi që të përfundojmë këtë dëshirë tonën, këtë iniciativë. Gjithmonë kisha falimderu vullnetarët, që nuk janë të pak që po lajmërohen, por edhe këtë vënë edhe Radio Paper që na i kanë leju studiot e tyra. Studiot tjera për incizime, edhe apeloj edhe të këtë tjera që të jenë pak më vigilent, na ndihmohet në këtë drejtim se studio vullnetar kishim me gjithë, lajmërohen gjithnjë, mirë po munges studio tash veç jemi vetëm me këto dy studio. Le shpresojmë për më të mirën, sepse kur është në pyetje puna vullnetare, besoj se çdo kush i hap dyert, edhe aq më tepër kur është në pyetje arsimimi i studentëve të verbër. Anisa, juve me profesion jeni aktore, e doni dhe e provovani vazhdimisht punën vullnetare. Nga ana tjetër jeni shumë e angazhuar. Si vendoset dhe çfarë ju nxiti të kontriboni në këtë aktivitet?
Gjali Bajram Shahas Korabi ka postuar në Network Prishtina që ka nevojë për vulletar me lexu librin. Edhe më njëherë kom shkruajt unë do të jem ajo. Kjo ka qenë punë vjet, derisa u bë për me marr një lidhje me Radio Paper, edhe u mendoj që filloj si vjet kjo. Unë e kam bërë pa pik më dyshe, kisha me thonë, sepse e du punën vulletare. Unë mendoj që kur kemi mundësi me ndihmu dikënd, pse mos me e bo? Në një mënyrë thënë që edhe do duhet ta kishim edhe si lloj obligimi. Unë do të them ka filluar librin me lexu e Drejta Romake, një libër shumë i vështirë. Ata të cilët e kanë përfunduar fakultetin juridik mundën me e kuptu. Edhe është një libër që ka është literaturë shumë e gjanë, edhe lexoj çdo të shtunë për orës 10 në Paper Radio. Edhe pse është weekend, unë e kam vendosur me nda këtë kohën time për këtë punë vullnetare që pëvoj me shumë dëshirë. E qëka do të thotë për juve puna vullnetare? Ta se e promovoni dhe mjaftë shumë kontriboni ku do thash që kërkohet vullnetarizmi. Për juve që do të thotë edhe në atojnë ju lutem se sa vlerësohet këtu në vendin tonë puna vullnetare, marë parasysh se në vendet e tjera automatikisht dhe më thonë në shëndrohet në përvoj pune. Po. Qa pun do të dhe ne? Të ne më duket para disa viteve u hap një thirje që mundesh më lajmëru nëse je vullnetare, po diçka nuk kam do një njohuri më të madhe, mirë po kjo që të ne nuk shëndrohet si në përvoj pune, është shumë e mangët. Sepse në një mënyrë ti i ndihmon njerëzë me qenë vullnetar. Kur thom i ndihmon njerëzë, sepse unë këtë punë që e bëj me shumë dëshirë, po ka njerë thom, mos për ndihmoj ma shumë anisës, sa të tjere që ka nevoj. Puna vullnetare që ti e bën edhe nuk pagush për atë punë është një knaci e jashtëzakonshme. Është një knaci që sepse unë punoj në televizion të Kosovës, për punën që bëj unë paguna. Ose kur punoj në një shfaqje, ose kur punoj në teatr, ose film ti pagush për atë punë. Por vullnetarizmi e ka këtë qasin që ta tregon njerëzit llokun brenda vetes, edhe këtë humanitetin që duhet ta kemi gjithë ne. Unë lidha me zonjën Bajram Shah që do doja që edhe televizionet tjera përveç KTV-s, përveç Radio Paper, edhe radio tjera, kushdo që ka mundësi me ofru hapësir për me u lexu një libër. Se unë edhe Festina lexojmë në Radio Paper. Në Koha Vizion lexojmë dy gazetare tjera të Koha Vizionit. Po se është e pamundur me lexu ma shumë libra të njëjtën kohë. Por që se lajmëron televizionet tjera ose radio tjera atërmonën, sepse vullnetar ka, vërtet ka vullnetar. Mu personalisht minimum i 10 vetëm kanë shkruajt. Anisa tregom, edhe un po do me qenë pjesë kësaj iniciative, sepse kanë menduar që unë kam filluar këtë iniciativë, faktikisht nuk ka qenë e imja. Tregom çfarë libri me lexu un. Do thotë njerëz kemi, librat janë, por vetëm duhet të jetë hapësira. Nuk është punë e lehtë, sepse ti e ndon weekendin, largosh për familjes sore për marrë me lexu. Pastaj Paper Radio për shumë e djeli nuk punon, por vetëm për neve del në pun një gazetar, i cilë nga rekordon zanin ton. Pasaj zani jo ndut me u marë, me file, me u barë, dikon që ajo me u pastru, se natyresht që unë duke lexu ga bëj. Ka terminologjin latinisht që nuk e njof latinishtën, ose jo ndo fjallë që unë nuk i kuptoj të gjuhës juridike kisha me thonë, kërë që ka pun, jo vetëm unë si vullnetare, por edhe dikush që vjen që e rekordon, por edhe dikush tjetër që ka me e bo këtë pastrimin. Shumë do doja që këtë shkoj në suaza matë nalta shtetërore, suaza matë nalta qeveritare, që ta shofin si një projekt, edhe pastaj të angazhoj njerëz edhe ma shumë që brenda afatit në shtatë 2023 të përfundon leximi i librave edhe tjetë i rekordum që personat që ka nevoj vitin e ashtëm të regjistrojnë në fakultetin juridik edhe të japin provime të mësojnë. Po, nga ana tjetër, unë them se humbet kohë, por pastaj është një satisfakcion i veçantë kur e din që një person i verbër faktikisht po e përgatit një provim pikrisht në sajet e punës tënde, Anisa. Domethënë nuk e angazhon dikë tjetër që t'i lexoj, por thjesht e ka librin e gatshëm edhe vetëm vazhdon me punë. Në një mënyrë thua se tash po flas për mua këtë rast. Thua se zani jam është rrugtim për ta. Zani jam thua se kam i çu ata në menje të ardhme. Ka ta kanë më bo jurista në të ardhme e tyne. Unë shpesh kur në jam dhuru se regull të gjakut, bëj shpesh punë vulletare, sepse edu këtë pjesë. Edhe sa e bëjë postojnë në Facebook edhe thëmë puna vulletare të knaqë shpirtin, sepse me të vërtit me ndoj që puna vulletare të knaqë, të frimzon, të motivon, në atën kërë qëtë kokën një astëk me flajtë është, sa mirë kom bosat, edhe dzenxhumi dhe ma mirë, edhe si person njësh ma i përmbushur. Po, përmetet zërin tuaj, që e keni një zë shumë të ëmbël, por në një intervjit kam të gjuar të thoni se
kam frikë se mbase zëri i im nuk do të jetë i pranueshëm për këtë komunitet. Pse e keni thënë këtë? Nuk e di, e kisha... Dhe pse mendoni kështu? E kisha frikën, vetëm këto e kom thonë, vetëm për shkak të frikës, sepse nëse lexohet ai libër, nuk është mirë tash atë libër me lexohet dikush tjetër. Pe lexon Anisa, le ta përfundon Anisa. E kisha frikën, a thua, është i kançëm zani jam. A thua, do të kuptohet ajo se çfarë un po lexoj, se çfarë un po them. Sepse aty nuk i aktrem, aty ki vesh një ledzim pakës ma të thjesht. E nuk e di, tash një pjesë sezonëve që ka fillu me u pastru, me u rekurdu dhe me thonë të drejten, me zis për pres me ndëgju atë feedbackun, si ka es kjo puna. Oh. Për ndryshe nëse ju pështatët, jam shumë e lumëtër, jam shumë e lumëtër dhe me të vërtet fletan edhe marahat. Unë nuk dyshoj. Jo sepse jemi këtu bashkë në studio, por sincerisht nuk dyshoj se do tjetë... Zëri juaj i pranueshëm, nuk do të jetë faktikisht zëri juaj i pranueshëm. Për kundrazi, unë kam frikë se pastaj do të trasin edhe tona Anisa. Duam që vetëm ti të na lexosh librat. Unë kam thënë se do ta, jo, libra jore tek nuk do të lexojmë sepse shumë e vështirë për mua, por që me shumë dëshirë do e lexoja librat e mi, që janë libra që flasin për dash proza, më shkruaj proza dhe tregime, ato i lexoj kështu me një frym, sepse janë të mia dhe di se çka kam dashur me thonë me ata. Por sado që ti et, ky është një kontribut i jashtëzakonshëm. Baram shohë si nismë, kjo është shumë e qëlluar, si nga ana njerëzore, ashtu edhe nga aspekti pedagogik. Por a e shohin të tillë në Ministrinë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit? Shtrohet pyetja, a na kanë thirrë ndonjëherë me u interesue, çka jemi të bë? A keni kërkuar? Ka me kërku kur na e kena projektin vitin e kalun, kur u shpall viti personave me nevojat veçanta, ne kemi dërguar një projekt kërkes të zonja Emilia, mu për këtë qëllim, për incizimin e librave. Mirë po zdi se ku ka përfundu, me siguri dikon na i podrom ka përfundu, se as pozitiv, as negativ nuk na janë përgjigjur. E lere ma të thirë dikush apo të interesohet për qëfar do nisme, kur dihet kjo se na po i krym thjesht na shoqatat o ju qëtë, po i krym punt e tyre se kjo është obligimin Ministrisë të Arsimit, mirë po deri më tash nuk është bo kurgja për këtë kategori. Edhe kjo nive na kanë dzitë që ne si pasi e kemi veç këtë mungesë, në shpirtin ton të marrëm një iniciativë edhe të ju lehtësojmë se edhe na si gjenerata më të vjetra kemi pas dëshirë me studiu, mirë po nuk kemi pas kushte dhe jemi këtu ku jemi. Po nëse ofrojnë kushtet nuk është vonë asë njëherë, Bajramsha. Shpresojmë që, sinqerisht, po më të vërtetë, unë e di që në botën e zhvilluar njerëz në moshë të shtyrë studiojnë vetëm ka qefi, por mirë kjo që e keni marrë këtë nisë, Bajramsha, por edhe diçka tjetër. Nga ana tjetër në kuadër të kësaj ministrie, pra të Ministrisë Arsimit, funksionon edhe divizioni e arsimit special. A keni kërkuar nga ta që të mbështesin studentët e verbër me literaturë? Kujt me ju drejtu? Drejtu është edhe asën vesh shurdhër. Atëre, kjo jetë kërkon heq. Ne, asë njëherë nuk pushoj me kërkesat tona. Te çdo ministri, te kryeministri, te këtë gjithë, edhe jo vetëm kjo qeveri e satme, po qysh prej përfundimit të luftës, gjithë një me kërkesat tona sa që edhe jena bo dhe bajat, që kërkesa nuk përgjigjen as pozitiv, as negativ, as nuk i intereson kërkujt për kurgja, atër edhe ne po dëshprohem edhe po mundohemi në këto forca tona me bo dishka. Librin e drejta romake, Anisa, thatë se keni marrë të lexoni, me të vërtetë është një libër voluminos, unë nuk kam studiuar për juridik, por e di që thonë se është shumë, edhe thuja se në base është shumë i vjetër. Shumë i vjetër ai libër. Sa keni arritur ta përofroni këtë libër? Libri ka 485 faqe, faktikisht ai nuk është libër, vetëm si skript, edhe është skript e viteve të 80-ta, edhe unë kam arrit afër t'i lexoj 200 faqe. Okay. Do me thonë, nuk ka, edhe pse në leximi fillon për orës 10, deri në orën 1:30, por është e pa mundur me lexu ma shumë se 20 faqe, në herë kom shku dhe 25, një herë kom shku me dhe 30 faqe, sepse shkronjët janë ekstremisht vogla, pas aty janë referenca, që ka dush me lexu, edhe është kogja libër që duhet ndoshta, po thëm, tash ndoshta veç me fantazu, por ndoshta
prej kësaj audios që unë po e bëj, ishdo është nështë ta një dramaturg, ose dikush që ka të kryme juridikun, me a bo një loj dramatizimi, të kretë kësaj, edhe mandi me e thjeshtësu pakës, me ndoj unë. Po, nuk e di sa kam të drejtë, sepse nuk jam e kësaj fusheje, por duket qartë që është libër i 80-tave dhe është libër shumë i vjetër. Por që kam minimumin edhe, po them edhe 2 muaj tjera, ndoshta edhe 3 muaj lexim. Por gjithsesi studentët në tetor shpresojnë që ta kenë librin e gatshëm. Shpresojnë. Ata që fillojnë të studiojnë për drejtësi. Përmendet se keni pasur kërkesa në saj, ato asaj që e keni reklamuar, dhe më thani, keni bërë thirrje faktikisht përmes rrjeteve sociale. Tha që kam pasë interesuar, a vazhdon interesimi për vullnetar? Po, vazhdon ende më shkruajnë, kështu që kur do që gjendet një hapësir tjetër për lexim, unë veç i kam të rënditur disa një emra që duan të vazhdojnë të lexojnë, edhe me të vërtet kësha bo thirrje që sepse tetori është, sa i bjen as 6 muaj larg prej tash. Po. Prandaj hajde të mobilizohemi gjithnjë, edhe të ndajmë pak prej kohës tonë, edhe t'ju ofrojmë studentëve, edhe thjesht të themi bëm diçka të bukur. Mos ta përfundojmë vitin 2023 ende pa u përfunduar këto libra. Janë 40 libra, me vërtet janë shumë libra, por që spaku ti lexojmë 10 prej tyre. Po. Domethënë një përqindje që të paktën mund të thuani, por nëse rritet numri i vullnetarëve, besoj që edhe mund të rritet. Në fakt, nëse ofrohen hapësira të studiot, sepse për vullnetarët vetëm ka të interesuar. Bremsha, në fakt, nisma të tilla, sikur kjo e juaja, ka pas edhe më parë, por të njëjtat kanë ngecur. Ju si do të veprani? A do të dorëzoheni, apo thjesht do të vazhdojnë luftën? Jo, asnjëherë nuk do të dorëzohem deri sa të kam frym. Edhe gjithni ju më kanë e interesune, edhe do të jem e interesune aq sa mundem edhe moj. Si të na sigurohen hapësira tjera, edhe pse janë shumë të lajmërun, vullnetar, mirë po, na prap nuk do të heshtim. Edhe mundësisht do të jo mundësojmë studentve që spako, edhe pse ne ju, spako e rinia të ketë një tardhme më të mirë. E përmendje pak më heret se këtë nismë faktikisht e keni filluar që në vitin 2022, kur ai vit ishte shpallur nga Kryeministri i Republikës sonë, në zotri Kurti, vit i personave me aftësi të kufizuara. Në atë kohë keni lexuar për studentët e fakultetit të psikologjisë, tani të fakultetit të drejtësisë. Do të vazhdojnë edhe me fakultetet tjera? Po nëse gjejmë përkraje, po. Çfarë ambicie, zonja Bajramsha, çfarë ambicie, çfarë vullneti, po. Bravo i qoftë juve dhe shpresoj që fjalët e juja mos të mbesin më vesh të shurdhër, sepse vullnetin e keni, vullnetarët janë, do më thënë, ju po doni me vazhdu tutje, më falu me ndërhyla kështu, jo, por këto e kemi një bisedë shumë të emocionova, unë e vetë që ju nuk doni më dorëzu dhe me të vërtetë zdu si shoshnina me u dorëzu. Pa marë parësysh që me gjithë shka të ne përshkor me hapa te për të nga dalt. Nuk i di. Anisa shta... kratë e njeriut janë shoqëria. Në këtë rast të këni, kratë edhe zemra jonë edhe syri jonë jeni ju vullnetarët. Gjë që s'kam fuqit e gjejnë ndër një shpreje tjetër, vesh javëtham nga zemra, Zoti ju ndihmoft edhe Zoti ju shpërbleft. Ju nuk e dini se çka jeni të bo. Juve ju duke thjesht një pun, pe bëj këtë hajt, bënë një të mirë gjojë e ndeti, veç jo që jeni të e bo një të mirë, po jeni të bo shumë të mira. Nuk do të të pak nëse një student veç aftësohet nga leximi i juve, e di se është vështirë, por ju thjesht pja jepni një pjesë dritës një studenti, apo studentja, pa marë parasysh, edhe pse tash jemi si shoqat e të verbërve, mirë po ne nuk bojmë i dalim se arsimimi është i njejt. Atë liber që ju po e lexoni, nuk do të dëgjojnë vetëm femrat. Po pra. Po e dëgjojnë edhe tjirt, edhe shpresoj me gjithë zemër që ata ju urojnë. Ma dje mundet me dëgju edhe një person që s'ka probleme në shikim?
Po, gjithsesi se këto... Se tash audiolibrat për janë shumë... Kanë hynë rjetë këto rjetët tona edhe njerëzit... Ma me dëshirë për e lecu një audio liber, për e ndëgjojnë në fakt, se sa me marrë një liber edhe me lecu. Po, por, Anisa, ju lutem për fond në ato, Anise, qka mund të bëj komuniteti i artisteve më tepër në sensibilizimin e shoqërisë karshi kësaj pabarazie që ndodhë? Dhe cila është porosia e juaj për të gjithë ata që tani janë duke na dëgjuar? Artistët janë shpirta human dhe njifën gjithmonë për atë, por... Unë do doja ndoshta të bëjnë edhe ma shumë. Ndoshta si artist ne, jo vetëm unë për mbërgjësi ne, ta bëjmë një projekt ose ta ngrisim një zë dhe ma të fuqishëm, ose ta bëjmë një video, ta dërgojmë në instanca më të larta dhe të regojmë se sa është e rëndësishme. Për ndryshe shumë faleminderit për këtë sugjerim ose për këtë pyetje të ndën, që ne si artista mundëm me bëjë diçka dhe ma shumë. Branca për fund e dashur, nëse na kam bitur diçka pa u përmendur, natyrisht pa dash, lirisht mund ta thuani. Lume ne edhe nëse diçka pa përmendur, ne do të jemi këtu edhe atëherë kur ne kemi nevoj, besoj që dyrt e juja janë të hapura. Unë kisha dhënë vetëm një sugjerim apo një lutje, një kërkesë që na mundsohen edhe media të tjera, ndonjë hapësirë ku kemi mundësi të vazhdojmë këto leximë e mos thjesim se çdo punë që po jetë pak me një pushim, atëherë po jetë mbrapa shumë edhe thjesht po asgjësohen, po bjen njeri unë pesimizëm, se peshohem që prej shtetit nuk po ketë diçka tillë, po s'pako ne si oju që t'ju ndihmojmë atyre që dikush neve na kanë ndihmu më herët. Atëherë shpresoj se gjitha këto që u than vërtet do të trokasin në derën e duhur dhe ajo derë do të hapet. Anisa, nga zemra, po të falemderoj që ishe sot mysafire imja dhe po të falemderoj që ke ndarë kohën qoftë të nga puna, qoftë nga familja për të kontribuar për këtë kaos që ka filluar Komiteti i Grave të Verbra të Kosovës. Faleminderit me shumë kënaqësi. Branca, faleminderit edhe juve. Uroj që të keni suksese edhe me të vërtetë të përmbyllet kjo nisme juaja me suksese të mëdhaja. Faleminderit shumë, faleminderit vullnetarve, se ne s'kishëm mujtë me bo diçka pandimin e tyre.